Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Pas akuzave se kopjoi fjalët e Beatrix dhe e dedikoi Borës, këngëtarja thumbon Donaldin. Beatrix në tekstin e këngës së saj Faj, e cila është dedikim për Donaldin, thoshte: "Sy në sy, pa fjalë pa më kupton." Ky i fundit ka zbuluar një resh nga kënga e tij e cila do të publikohet së shpejti, ku thot: "Të kuptoj më mirë me sy se sa me fjalë." Pasi fansat shpërthyen duke e quajtur kopjac, edhe Beatrix nuk ka qëndruar pa reaguar. Në një status në Twitter të publikuar pas postimit të Donaldit, Beatrix ka shkruar: "Do pak syltjash, hashure, se është recetë originale të paktën, shoqëruar dhe me dy emoji." Siç duket, këngëtarja ka thumbuar keq Donaldin pas gjizërave që po qarkullojnë në rrjet. Por ajo e cila nuk ka bërë ndasë një reagim, ngelet Bora Zemani, për të cilën ishte dhe dedikimi në fjalë.